Fluks në pikën e kalimit kufitar të Qafë-Thanës. Burime zyrtare bëjnë me dije se gjatë dy ditëve të fundit nga kjo pikë anyre kanë dalë më shumë se 12.500 shtetas të huaj dhe shqiptar. Gjatë 28 orëve të fundit nga Maqedonia e Veriut drejt Shqipërisë kanë hyrë më shumë se 7.000 shtetas, pjesa më e madhe të cilëve shtetas shqiptar të vendit fqinj. Në këtë pikë kufitare, fluksi në orët e para të mëngjesit është shtuar më shumë për shkak të problemeve me internetin. Problem që ka krijuar raste gjata në të dyja anët e kufirit. Shqiptarët janë shprehur se vinë për të kaluar pushimet në qytetet bregdetare të vendit tonë, madje ata para Shqipërisë janë shprehur se nuk zgjedhin asnjë vend tjetër për të kaluar pushimet. Do shkonin në Durrës? Po. Nga po vini pyeta? Pi Johër. A pritet shumë në rradhë? Pa ka një saat e gjysëm. Një saat e gjysëm. Ju jeni maqedonës apo shqiptar? Turqeli, turke. Turqeli. Po, patet probleme me dogan? Jo, pak. Sa një kohë është kur? Pa një gjysë ore që të. Nga po vini? Nga festivali. Shatë se më nofë. Por që kua në? Në Durrës i menis. A vini shpesh në Shqipëri? Pa, tihër në vit, po. Po shkoni? Jënë në Durrës. Për të kaluar fundjavën? Po. A vini shpesh në Shqipëri? Shpesh. E vizitu shpesh. E frekventoni? Po, pa tjetër. Të gjithë bregdetin apo? Gjithë me tash dhe shkojnë në Durrës, pas në pushimin dhe ta marrë në pas një 10 ditëve dhe shkojnë në Orikum. Nga Tetova vinë, jemi ca shok, duham të kalujem ca ditë bukra në Shqipëri. Kaluat bukra në Shqipëri? Pesoj se po, valla Shqipëria më më dheu s'ka pse mos kaluat mi. Bukuria e këti vëndit apo më më dheu ju threjt? Të dyja bashkë do të kisha thënë, mirë po vim me shumë emocione gjithmonë. Gjatë 28 orëve të fundit kanë dalë nga Shqipëria në drejtim të Maqedonisë së Veriut, diçka më shumë se 5.000 shtetas, më të shumtit vazhdojnë të përdorin vendin fqinj tranzit për të kaluar drejt Greqisë. Për të përballuar fluksin në rritje, palajon në pjesën më të madhe të kohës, punon me 6 sportele në hyrje dhe dalje, sportele që shkojnë në 8, kur fluksi lëvizjeve është më i madh kryesisht në orët e para të mëngjesit.